intervin. Nu vrea noi ne intervin. Costul de bani veți prindi. Costul de bani veți prindi. Mosul de Nina Maria. Da, fie ești... Vinitoa de Dostreția! Neve, donim t'ju informonim që, që kur ka nisur seansa, nuk kemi lejuar që të zhëllohet seans normale. Ato mund t'ken votat, por ne i kemi bërthirje që ku zdo që voton këtë ligj, që e kanë sjellur në mënyrën më djallëzore, më të ligë, që kërkon të mbaj peng shumë vite të jetës suaj, të karierës suaj, do mbaj vullën e turpit. At, të gjithë emrat e tyre, ju dhe ne duhet i vëmë në wall of shame. Gjithë se cili deputet që guxon të votoj sot këtë ligj, duhet të jetë në wall of shame, në murin e turpit, dhe turpi do të ndjek dhe do të apërndjek gjithë jetën. Ajo që neve po bëjmë është nuk do lejojmë seans normale, nuk do tentojmë, do provojmë që të mos lejojmë të fusin as në rendin e ditës. Kjo është ajo që neve po tentojmë të bëjmë. Kështu që na jepni pak kohë, si që tha edhe kryetarja komisionit, neve do vim prap këtu, do kërkojmë që juve të jeni një përfaqësia atje për të thënë argumenta tuaja. Ju kemi dëgjuar në komisione, kanë qënë brillant përfaqësuesi tuaj, nda ju mendojnë... Ndaj gjithë se cili prej tyre duhet t'jenë sot brënda. Ne duhet dalim për jasha dhe juve duhet t'jeni brënda sot. A i parlament duhet ju kthejt juve. Të dashur student,